është dhe mbetet një prioritet i madh i Bashkisë Tiranës, e cila ndonse nuk është përgjegjësia kryesore për gjendjen ekonomike, ka marrë përgjegjësi që ditën e parë timen si kryebashkiak. Ja kemi dalë në këto 3 vite të krijojmë, të paktën sipas statistikave të taksave qendrore të qeverisë, 25.000 vende pune në qytetin e Tiranës. Por mira vende tjera pune mbetën të bllokuara për shkak të projekteve të bllokuara. Projekte të cilat bllokohen me verbri politike nga Edi Rama, kryeministri i vendit dhe për turpin e tij ish kryebashkiaku i këtij qyteti. Kryeministri Rama po mundohet të ikë ballafaqimit për të vërtetën e bllokimit politik të qytetit Tiranës, të veprave të qytetit Tiranës, por Edi Rama nuk mund të ikë kurr përgjegjësisë para qytetarëve të Tiranës, para shqiptarëve për këtë akt të pashoq në historinë e Shqipërisë pluraliste, për këtë akt armiqësor jo ndaj Lulzim Bashës si kryetar bashkie, jo ndaj Partisë Demokratike, po ndaj gjithë qytetarëve të Tiranës dhe interesave të tyre.